Falënderimet dhe lavdërimet i takojnë Allahu xhalla xhelalu, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Përshëndesim zotëriun e krijesave Muhammedin alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët trasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E me pastaj të ndershëm vëllezër. Fillimi i vitit të ri hënor na sjell dhe ngjarje të reja interesante. Gjithsesi që do ta trajtojmë me lejen e Allahut një temë që është e rëndësisë së veçantë. Do ta trajtojmë temën e hijretit, shpërnguljes së pejgamberit alayhis salam. Mirë, po duke qenë se tema është shumë e gjanë dhe koha jonë është shumë e ngushtë, do të mundohemi që këtë temë ta trajtojmë disa javë radhazi. Prandaj pa humbur kohë, sot me lejen e Allahut do ta trajtojmë hijretin nga dimensioni kronologjik dhe historik. Të ndershëm vëllezër, nuk do të hezitoja sikur ta quaja atë periudhë të ardhë, epoka e re e riformimit njerëzor. Për faktin se kemi të bëjmë me çështje që të gjitha gjeneratat kanë nevojë të lexojnë për migrimin e pejgamberit alayhis salam. Të marrin mësime, meditime dhe të funksionalizojnë ato në jetën e tyre të përditshme e me theks të veçantë në raste të krizave. Të ndershëm vëllezër, hijreti, migrimi ka ekzistuar edhe tek pejgamberët e mëhershëm. Më lejoni që t'i shkëpuz vetëm disa prej tyre për të ndërlidh me hijretin e pejgamberit alayhis salam. Hijret ka bën edhe Nuhi alayhis salam. Për shkak të thirrjes së tij të gjatë, edhe për shkak në anën tjetër të bojkotit që bën populli i tij, u urdhërua të migroj. Mirë, po hijreti i tij pastaj ndryshoi lloj njerëzor. Kjo është e veçanta e hijretit të Nuhit alayhis salam, sepse njerëzia pastaj filluan të shtohen nga Nuhi dhe dëbit e tij. Pastaj hijret ka bë edhe Musa alayhis salam. Mirë, po edhe hijreti i tij ishte i veçantë, sepse hijreti i Musa alayhis salam ndryshoi vizionin njerëzor për shkak të komplikimeve që ishin kohën e tij dhe për shkak të bojkotit të madh nga faraoni në anën tjetër. Hijret bën edhe shumë pejgamber të tjerë, sikurse Hudi alayhis salam, Yusufi alayhis salam, Yunusi alayhis salam e pejgamber të tjerë. Por hijret kanë bën edhe burra të mëdhenj që i ka shënu Kurani. Në mesin e atyre që kanë bën hijret është edhe grupi i banorëve të shpellës, siç dhe kemi komentuar të kaluarën, e që për hir të vlerës së punës së tyre dhe për shkak të rëndësisë së migrimit të tyre, Allahu në ngjarjen e tyre e ka vendosur në Kur'an, por jo vetëm kaq. Por dhe është preferuar që këtë histori, këtë ngjarje, madje edhe hijretin e tyre ta e lexojmë çdo të premte, çdo xumë. Prandaj të ndershëm vëllezër, gjithsesi se hijret kanë bërë dhe muslimanët para Muhamedit alayhis salam. Praktikisht pra, grupet e para të muslimanëve nga Meka bën hijret në Abisini, derisa u urdhërua edhe vetë pejgamberi alayhis salam të bën hijret për ta lëshën Mekën në një vend të panjohur aso kohë ka ishte drejtuar. Po të ndershëm vëllezër, duke qenë se për 13 vite radhazi pejgamberi alayhis salam pat vështirësi të llojeve të ndryshme. U bojkotua ftesa e tij, misioni i tij. U torturuan në forma të ndryshme. Madje dhe u munduan ta zbrapsin prej këtij misioni, duke i afruar atij pasuri e poste edhe gra, mirë po nuk u zbraps, për faktin se rruga e tij ishte vërtet. E pastaj u leqit, u sankcionua, edhe nga aspekti social, pra nuk lejuan me kasit që t'i martojnë bijat e tyre me ata të cilët ishin konvertuar në islam, por dhe u sankcionua nga aspekti ekonomik dhe sanksione të tjera, sa që ju ndalua edhe adhurimi rreth Çabës dhe në Çabe. Prandaj të ndershëm vëllezër, kur u arritën të gjitha këto, Allahu i Madhërisht e urdhëroi që të bëj hijret apo të migroj. Mirë, po kush do ta shoqëron kësaj radhe? Po kush tjetër pos të sinqertit? Ai i cili i besoi atëherë kur ndëgjoi lajmin se ai ka udhëtuar prej Mekës në Jerusalem dhe prej Jerusalemit në qiell, ka udhëtuar pa e pa fare i besoi. Ky do ta shoqëron. Mirë, po shoqërimi i tij kësaj radhe do të jetë pak më ndryshe. Të ndershëm vëllezër,
Gjithsesi se kemi skenar të shumë të shkëpusim dhe të nxjerrim mësime nga hijreti pejgamberit a.s. para se ta eceki një prej skenarëve të rëndësishëm në këtë udhëtim të këtij historiku apo të kësaj ngjarje që tham se është një epokë e re në njerëzim, patjetër se duhet ta kuptojmë që ka qenë e mundshme për Allahun e Madhërisëm që ta e bartë robin e tij në forma të ndryshme prej Mekës në Medinë, duke mos vujt, duke mos pas vështërsi, sikur që e barti për një pjesë të natës e barti nga Meka në Jerusalem dhe nga aty për në Miraj. Krejt këtë bëri për një pjesë natës. Ka qenë për Allahun shumë e lehtë që edhe tani gjatë hijretit Allah ta e bënte këtë. Mirë po, sikur udhëtimi kësaj i pejgamberit a.s. është një mësim i veçantë për jetën tonë se ne duhet të marrëmi modalitete në të gjitha stadët e jetës tonë. Pasi që pejgamberi a.s. veç u drejtua për të dalë nga Meka dhe me të dalë nga Meka e bëri një lutje sikur që është edhe njohur. O Zot, ky vend është vendi më i dashur te ti dhe vendi më i bekuar. Sikur mos më nxirrnin banorët e këtij vendi, nuk do të dilja asnjëherë. Pra, dul pejgamberi a.s. nga Meka me dhimbje. Në anën tjetër, Mekasit kishin vendos një çmim shumë të lartë për ata i cili e kap të gjallë apo të vdekur pejgamberin a.s. me shoqëruesit e tij. Andaj, në mesin e atyre të cilët pretendonin se do të arrinin çmimin që do të jetë akteri bisedës tonë sot në këtë hutbë, është Suraka ibn Malik. Njëri prej atyre që ishte prezent kur e ndëgjojnë lajmin se ai që e nxen të gjallë e kap të gjallë apo të vdekur pejgamberin a.s. shpërblimi është 100 deve më të mira të asaj kohe. Dhe jam syni që ta e nxen pejgamberin a.s. Për shkak të historisë së gjatë dhe kohës tonë të shkurt, po ndalemi te ato pikat që neve na interesojnë për të marrë mësim të ndershëm vëllezër. Pasi që ju afrua pejgamberit a.s. gjatë rrugtimit, edhe pse i kishte 2 aksidente Suraka gjatë rrugës e që meditoi se nuk është puna mirë. Kur ju afrua pejgamberit a.s. pat një aksident dhe u nal dhe meditoi e tha: gjithsesi se Muhamedi është i mbrojtur nga qielli. Kështu Suraka, përderisa ishte pagan në atë kohë, po i thot vetvetes. Dhe aty filloi ta ndryshoi qasjen. Pra ja kishte mësy ta nxen të gjallë që ta arrin çmimin prej 100 deveve. Mirë po kur ju afru aktit të kryerjes së punës, ndodhen gjëra shumë të çuditshme. Fillimisht, pritja e qetë e pejgamberit a.s. ndaj tij bëri që ai të merr hapa ndryshues. Dhe kur e pa që pejgamberi a.s. lexonte Kur'an dhe nuk ja epte vëmendjen një personi i cili veç kishte marrë rrugën për ta likvidu, pa se këtu ka gjëra interesante. Prandaj edhe e ndryshoi edhe qasjen vetë personi i cili kishte shku me bë krim. Pra, ja afroi një dashamirësi dhe po i thot pejgamberit a.s. dhe shoqëruesve të tij Ebu Bekrit edhe shoqëruesit të rrugës, po i thot: a keni nevojë për ndihmën time? Shikoni të ndershëm vëllezër. Shikoni se personalitetet të cilët kanë ambicie për t'i përmirësuar njerëzit, si ndryshojnë bindjet e njerëzve, madje edhe në rastet më të vështira. Pra, një person ja kishte mësy për ta likviduar dikën. Dhe në momentin kur don ta zbaton aktin, e ndryshon qasjen edhe bindjen edhe formatin e bisedës. Po i thot Suraka pejgamberit a.s. a keni nevojë për ndihmën time? Pejgamberi a.s. po i thot: nuk kemi nevojë për ndihmën tane, pas që mos i njofton Mekasit se ku gjindemi. Mirë po, me që ky person kishte shkput një rrugë të gjatë, edhe të lodhur, dhe i kishte disa aksidente gjatë rrugës, dhe në anën tjetër e prite një çmim shumë i madh, po i thot pejgamberit a.s. a ka mundësi të ma epesh një dëshmi, që ndoshta në të ardhmen do të më duhet, ose a ka mundësi të ma epesh një kompenzim se unë u lodha, dhe nuk i tregonte në fillim pejgamberit a.s. sepse ka ardhur, e pastaj ja zbuloi arsyeën e ardhjes, unë kanë ardhur për të kapë ty. A ka mundësi me që nuk e bona këtë? Pra, me që nuk po të likvidoj, edhe me që nuk po e zbatoj ato për çka ka marrë, edhe po më humba që çmimi prej 100 deveve, a ka mundësi një kompenzim?
E këtu pejgamberi a.s. në një version si që ka ardhë, po i thot, o Suraka, atë mjafton ty që ti do t'i kesh në duar tua byzëllëkët e mbretit të Persis, Kisras. U gëzua shumë, sepse mbretit e asoj kohe, kishin, do më thonë, byzëllëk apo arin të dy duart e tyre për dëshmu që është personalitet i lartë. Dhe e pranoj këtë ofertë Suraka. Erdhë për ta likvidu pejgamberin a.s. dhe u kthy me dy të mira. Dhe këto dy të mira po i ceki. E mira e parë është se, prej këtij çasti Suraka fillon të mendoj me një vizion ndryshe, fillon të mendoj me vizionin si ta e pranoj Islamin, si të konvertohet në Islam dhe nuk shkon shumë gjatë në vitin e hapjes së Mekës konvertohet në Islam dhe ky është kompenzimi i parë i bindjes që ndroi Suraka dhe i sjelljes së mirë të pejgamberit alayhis salam ndaj tij. Dhe Suraka në çdo çast po e pret premtimin kur do të realizohet ajo që ma tha pejgamberi alayhis salam, o Suraka, si do të ndihesh ti në çastet kur do të ipet ty, kur do të ipen ty, kur ti në duart e tua do të kish byzëlyket e arit të mbretit të Persis. Dhe me çdo çast e pris të këtë, mirë po që ndodhin kohën e Omerit, Allah qoftë i kënaqur me te, kur dhe u hap Persia, atëherë dhe i mur Omeri radiallahu anhu jasollën Omerit radiallahu anhu byzëlyket e mbretit, e thiri Surakan dhe ja veshin në duart e tij. Pra, këtë premtim që pejgamberi alayhis salam i dha atij. Pra, të ndershëm vëllezër, ne do të nxjerrim pak mësime nga ky skenar i këtij udhëtimit, e them këtë që ndëgjuat, kërkoj falje për vetvete dhe për ju, kërkoni dhe ju falje sepse Allah është falës i madh. Të ndershëm vëllezër, sigurisht se hijreti, migrimi i pejgamberit alayhis salam është një shkollë e domosdoshme për secilin prej neve, në jetën e tij private, në jetën e tij familjare, në jetën e tij sociale, në jetën e tij shpirtërore dhe në dimensione të tjera. Prandaj të ndershëm vëllezër, mbetet për kujdesi ynë ndaj të tjerëve obligim individual. Mbetet për neve përmirësimi të tjerëve, mbetet për neve çësia pozitive ndaj të tjerëve, madje edhe nëse ata janë kritik ndaj neve. Edhe nëse janë ata kundërshtarë tonë, ne duhet të hapmi maksimumin që t'ua përmirësojmë njerëzve bindjet dhe mendimet e tyre, i tillë pra ishte pejgamberi alayhis salam. Elusim Allahun e Madhreshëm që të na mundëson që të përfitojmë nga ky jetë përshkrim i historikut të hijretit, migrimit pejgamberit alayhis salam. Elusim Allahun xhelel xhelalu që të na udhëzon neve dhe familjet tonë dhe popullin tonë. Lusim Allahun që të shëron të smurit tanë dhe lusim Allahun që të mëshiron të vdekurit tanë.